Këta janë që e drejtojnë Shqipërinë. Në këto duar ka rënë Shqipëria. Deri tani, tani e tutje të shohim, do ndryshojnë shumë gjëra. Unë i garantoj shqiptarët, i siguroj që do ndryshojë gjithçka dhe shqiptarët duhet të mbështesin ndryshimin e madh që po vjen duke u futur në burg Edi Rama, Sali Berisha dhe të gjithë lukunia e deputetëve dhe e oligarkëve që kanë zaptuar dhe kanë marrë pronat e shqiptarëve. Avokat, kur thoni do ndryshojë gjithçka tani, për çfarë e keni fjalën? Si... E kam fjalën që qeveria teknike është ngritur, do duhet të marrë pushtetin sa më shpejt. Të largohen nga pushteti Edi Rama, të fillojnë arrestimet, që s'po i fillon Altin Dumani dhe unë nuk e kuptoj çfarë po bëhet. Dhe unë kam një pyetje për atë zoti Dumani. Zoti Dumani, ty të paguan Amerika apo Edi Rama? Kujt i shërben, praktikisht kujt po i shërben? Sepse ti nuk po bën atë detyrën për cilën je ngarkuar dhe për cilën është krijuar dhe institucioni që drejton ti. Po pse nuk po e bën detyrën ai ecën mbi bazën e hetimeve? Ai s'mund të arrestojë njerëzit ka dhe arreston njerëzit nëse s'ka hetime. Po ç'hetime, hetimet i ka janë bërë, ja kanë çuar Byroja Kombëtare e Hetimit BKH ja ka çuar të gjitha provat dhe dokumentat ja ka çuar në zyrë. I ka atje. Thjesht duhet të fillojë punën, të kërkojë gjykatës që të nxjerrë urdhrat e arrestit dhe të arrestojë hajdutët, kriminelët dhe kryesisht politikanët që janë të korruptuar në Shqipëri. A mos ndoshta është vullneti i Amerikës që të ketë një hap mbrapa SPAK-u dhe të mos shkojë me arrestime? Atë s'e di. Qoftë se është vullneti që nuk e besoj, njëherë nuk e besoj që Amerika t'i thotë bën mbrapsht, është e pamundur. Të paktën si, si besoj unë te Amerika, se tani në këtë botë jemi në botën e çudirave, besojmë çfarë nuk duhet besuar dhe nuk besojmë atë që duhet besuar. Problemi është që SPAK-u Ka marrë urdhër, ka marrë ultimatum që të fillojë arrestimet. Ardhja e mision e juri këtij prokurori që ka ardhur nga Ministria e Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës para 4 ditësh, komisioni e kështu mirë them delegacioni që erdhi nga ata, pikërisht për këtë erdhën, sepse e panë që ky nuk po bënte detyrën Altin Dumani dhe me sa, me sa di dhe me sa nga informacionet që kam unë, ata kanë ardhur dhe i kanë dhënë ultimatumin e prerë, fillo arrestimet. Tani se ç'do bëjë nuk e di. Dhe këtu hahen, e kam thënë dhe njëherë tjetër, këtu hahen jashtëzakonisht egër rusët me amerikanët në Shqipëri. Avokat, ju, ju po thoni që ka ardhur prokuror amerikan dhe i ka dhënë taksative Altin Dumani. Ka ardhur delegacion nga Ministria nga Ministria e Drejtësisë e Shteteve të Bashkuara, nuk e di tani çfarë janë, janë prokurorë, janë hetues, janë gjyqtarë, nuk e di. S'kam marrë kontakt me ta. Avokat, ju thoni që ka përplasje mes amerikanëve dhe rusëve në Shqipëri. A është e dukshme kjo përplasje? Më e dukshme s'ka ku shkon më, nuk po vepron SPAK-u, ça ka Altin Dumani, çfarë ka, kush e pengon. Pra është Edi Rama, pas të cilit janë rusët dhe serbët, që e frenon Altin Dumani dhe nuk e lë të bëjë detyrën. Altin Dumani duhet t'i thërrasë mendjes, po ja them prap edhe sot, është intervista e dytë që po i bëj thirrje, dhe i them, zoti Dumani, kryej detyrën për të cilën paguhesh, kryej detyrën për të cilën është ngarkuar institucioni që ti drejton. Bën si të duash ti, përgjegjësia është mbi ty, si të mos e bësh detyrën dhe ta bësh dhe ta bësh keq. Po avokat, ju folët pak për qeveri teknike, kur mund ta marrë legjitimitetin qeveria teknike, sepse ka disa javë që është krijuar dhe ende s'ka shkuar te presidenti për t'u betuar. Këtë s'e di. Sepse në momentin që nuk betohet nuk ka legjitimitet. Jam dakord me ty. Këtë nuk e di. Këtë gjë, kjo varet nga nga misionari amerikan që ka ardhur në Shqipëri dhe që në zyrën e tij u formua dhe u krijua qeveria teknike e Shqipërisë me qytetarë shqiptarë, me shtetas shqiptarë që kanë ardhur nga diaspora, kryesisht nga Amerika dhe nga Europa, dhe nga shtetas shqiptarë që banojnë e jetojnë në Shqipëri. Janë ofruar me qindra, me mijëra njerëz që të vijnë në Shqipëri dhe të bëhet Shqipëria të zhduket kjo klasë politike. Kam besim në këtë gjë që do bëhet dhe besoj se do bëhet. Avokat, po flitet që mund të ketë një marrëveshje mes Edi Ramës dhe Berishës. Jo vetëm për qeveri teknike që mund ta krijojnë ata, por edhe ndryshime kushtetuese. A mos ndoshta kjo është në bazë të një Kjo është kërkesë nxitje e Moskës edhe e Beogradit, s'ka punë, nuk do marrin pjesë në qeveri teknike, as PD, as PS, të mos prifen, se është parti e punës Shqipërisë, të mos e... Ne nuk na gënjejnë dot më. 80% popullsisë zotëri i, i gënjeni kollaj ju, po ne jo, ne bëjmë pjesë në atë 20% që s'na gënjeni dot, s'na hedhni dot i syve. Dhe ne kemi mbështetjen amerikane në këtë pikë. Dhe po e themi që ju nuk do merrni pjesë as në qeveri teknike dhe as do jeni më në pushtet si forca politike të veçanta. Po kush do ta drejtojë Shqipërinë? Shqipërinë do ta drejtojnë, do ndryshohet kushtetuta, do hidhet poshtë kjo kushtetutë, kjo kjo paçaure që kanë imponuar serbët në Shqipëri, do ndërtohet kushtetutë e re, do ndërto do ndryshojë sistemi politik nga republikë parlamentare në republikë presidenciale dhe shtetin do ta drejtojnë 80 deputetë dhe 41 senatorë që do zgjidhen me votë të lirë nga qytetarët. Qeveria teknike këtë detyrë ka të përgatisë vendin për të vajtur në zgjedhje për deputetët dhe për senatorët. Avokat, po si mund të pengohen partitë politike që të mos marrin pjesë në zgjedhje? Fare e thjesht. Fare fare e thjesht. Do arrestohen krerët e tyre që kanë tradhtuar interesat e popullit shqiptar, që kanë vjedhur pasurinë e popullit shqiptar, kanë vjedhur pasurinë e Shqipërisë, kanë tjetërsuar, kanë përzënë jashtë shtetit, kanë bërë genocid. Ore, këta janë, këta janë më kriminelë se kriminelët e Pol Potit. Këta janë më kriminelë se kamboxhianët që zhdukën 1 milion e gjysmë kamboxhian. Ata i vranë, i ekzekutuan dhe është muzeu me mijëra kafka në Kamboxha. Këta i dërguan në Evropë, i shpërndan. Objektivi i Beogradit është që të ketë sa më pak shqiptar dhe të ketë sa më pak vendas dhe mundësisht t'i heqin të tërë nga Shqipëria. Për këtë kësaj po e shërben Edi Rama. Ka 13 vjet që ka marrë pushtetin, 12 vjet sa u bën që po përzë ka përzënë 1 milion e sa shqiptar nga Shqipëria. Këtu është fatkeqësia e shqiptarëve, që vazhdojnë akoma se, sepse falangat e Moskës edhe të, të Beogradit i kanë në parlament deri dje. I kishim atje. Ata që mbështesin Edi Ramën janë më të poshtër nga Edi Rama. Që ta dim se ai vetëm nuk bën dot gjë. Pra është një grup i strukturuar spiunësh dhe agjentësh dhe antikombëtarësh, antishqiptarësh që deri më sot drejtojnë Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, pjesën më të madhe, në pjesën më të madhe. Avokat Berisha doli Berisha doli pak ditë më parë në konferencë për media duke hedhur akuza të forta jo vetëm ndaj Edi Ramës, por edhe ndaj kreut të SPAK-ut Altin Dumani, duke e cilësuar si pjesë të organizatës së Troplinëve të grupit të Shijakut. Tani, unë ato veprime që janë denoncuar si pjesëmarrës të Troplinëve, ku unë që janë këto grupet që janë arrestuar, unë nuk i di dhe nuk kam asnjë informacion për ta, sepse di vetëm son në media. Aq sa dini dhe ju, plus që mendoj se duhet kini informacion më tepër. Por di këtë, që të dy partitë politike kanë grupet e tyre të strukturuara kriminale të cilët përcaktojnë se kush do drejtojë prokurorit, kush do drejtojë gjykatat, kush do drejtojë policinë gjyqësore, kush do drejtojë policinë e shtetit dhe prandaj Shqipëria është këtu. Sepse shtet pushtet në Shqipëri janë një zotëri. Pse këto akuza të Berishës ndaj Altin Dumanit? A mos ndoshta vjen dhe kjo si pasojë e kalimit të çështjes së tij në gjykatë? Po si Berisha dhe Rama aty i ka drejtuar gjithë sulmet e tyre te Altin Dumani, domethënë te Spaku, jo te Altin Dumani si person, po te Spaku, sepse ata e din që e din që pret, më është thënë se ku do ven, sepse e din vetë ku do ven, se ashtu kanë punuar për të vajtur atje ku do ven. Ashtu kanë punuar. Ata deri më sot kanë punuar kundër interesave kombëtare.